Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, e cilësoj të pa drejt dhe të pa pranueshëm vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila vlerësoj të ajnë të mbrëma se dekreti prezidentit Hashim Thaqi për mandatarin e ri për formimin e qeveris është në pajtim me kushtetutën e Kosovës. Vendimi i gjykatës kushtetuese pasoi kërkesën e lëvizjes vetëvendosje për vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit të prezidentit Thaqi për mandatarin e ri për qeverinë e ri. Kjo lëvizje kërkoi zgjedhjet e reja pas rrëzimit të qeverisë së drejtuar prej saj me një mocion votbesimi. Gjykata tha në vendimin e saj mes tjerar se votimi i suksesshëm i një mocioni mosbesimi ndaj qeverisë nuk qen në shpërndarjen e detyrueshme të parlamentit dhe mundson formimin e një qeverie të ri. Kryeministri në detyrë Albin Kurti tha se gjykata ka shkruar njoftimin në mënyrë të atillë, thua se fituesi i zgjedhjeve nuk ekziston fare, ndërsa ka shlyer dallimin midis shkarkimit dhe dorëheqjes së ekzekutivit. Gjykata paragjykon kur thotë se fituesi jo vetëm që s'ka propozuar një kandidat, por as që ka shprehur interesin për një gjë të tillë. Kjo nuk qëndron, tha zoti Kurti, duke theksuar se fituesi i zgjedhjeve as nuk ka hezituar dhe as refuzuar një gjë të tillë. Zoti Kurti tha se do të vazhdoj betejën kundër sista kastës së korruptuar dhe sipas tij vendimi i gjykatës kushtetuese është për te imagjinatës e në çdo nivel. Si i padrejt, ai është i papranueshëm, shkroi zoti Kurti, duke nënvizuar se për hapa tjerë politik lëvizja e tij do të njoftojë ditëve në vijim. Lëvizja vetëvendosje nuk i ka përjashtuar protestat kundër vendimit dhe për këtë tashmë dy herë ka mbajtur siç është quajtur prov protest duke kërkuar zgjedhje të reja. Presidenti i Kosovës Hashim Thaqi, i cili më 30 prill shpalli dekretin me të cilin i propozon Parlamenti i Kosovës Abdullah Hotin nga Lidha Demokratike për formimin e qeverisë së re të Kosovës, bëri thirrje të premtën për formimin sa më shpejt të kësaj qeverie. U konfirmua se vullneti i qytetarëve i përfasuar janë të gjitha partitë, jo vetëm vullneti i një partie. Tani duhet që sa më parë të themelohet qeveria e re, pasi rrethonat kërkojnë qeveri funksionale, efektive dhe efikase. Prandaj, u bë thirrje të gjitha institucioneve, të gjitha partive politike, të zbatojnë të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese, po të zbatojnë dhe respektojnë. Vendimi i gjykatës kushtetuese tashmë i ka hapur rrugë formimit të qeverisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës në koalicion me Aleancën për Armërinë e Kosovës, Nismën Socialdemokrate dhe Partitë e Komuniteteve Pakic. Kryetari i Lidhjes Demokratike Isa Mustafa paralajmëroi votimin e shpejt në parlament. Tani ekziston një mundësi që seanca të mahet nesër. Ekziston edhe mundësia tjetër që të mahet të hënën. Në qofë se çdo gjë është në rregull sa i përket aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, mbikëpamje të hyrjes në fuqi të këtij aktgjykimi, atëherë mendoj se nuk ka asnjë arsye që të pritet më shumë se sa që të mahet nesër, në qofë se procedurat e shpalljes së aktgjykimit kërkojnë që afatit të shtyhet, atëherë do ta respektojmë atë. Ai tha se nuk pret që zoti Kurti dhe lëvizja vetëvendosje do të sfidojnë formimin e qeverisë së re, duke mos lëshuar zyrat e qeverisë. Kosova mbeti me qeverinë në detyrë në mes të pandemisë së koronavirusit më 25 mars, kur u votua mocioni mosbesimit i paraqitur nga Lidha Demokratike e Kosovës për rrëzimin e qeverisë së koalicionit të saj me lëvizjen vetëvendosje. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.